Aq me zezë çokolata, aq më mirë për shëndetin tuaj. Ato me mbi 70% kakao bëjnë mrekulli për mendjen, zemrën dhe imunitetin. Ulumtimet e reja zbulojnë se çokolatat e zeza janë të mahnitshme për shëndetin e njerëzit. Edhe më parë studime të shumta kanë treguar se çokolata e zezë e forcon sistemin e imunitetit, shëndetin e zemrës dhe kujtesën. Por ky është studimi i parë që ka shikuar se si këto efekte ndryshojnë varësisht nga lloji i çokoladës që hani. Shkencëtarët nga Universiteti i Kalifornisë kanë zbuluar se çokoladat që përmbajnë mbi 70% kakao e përmirësojnë shëndetin e trurit dhe të zemrës duke e rritur qarkullimin e gjakut dhe duke reduktuar inflamacionin. Veç kësaj, ulumtuesit thonë se çokolada e zezë e ul edhe stresin. Studimet tona tregojnë se aq më e madhe përqindja e kakaos në një kuti me çokoladë, aq më pozitiv ndikimi në kujtesë, disponim, sistem të imunitetit dhe në shëndet të përgjithshëm, kanë thënë ulumtuesit. Vlen të thuhet se kakaoja është e pasur me flavonoide, antioksidues që gjenden në pemë e perime dhe që e zbusin inflamacionin.